Është organizuar këtë dështu në Shkodër konkursi 19 kombëtar i ndihmës së parë. Në këtë konkurs morën pjesë të gjithë degët e veriut dhe ky konkurs kishte si qëllim sensibilizimin e qytetarëve rreth ndihmës së parë për të kuptuar më mirë se si ne duhet të ndërhyjmë në raste aksidentesh. Organizatori i konkursit rajonal Shkodër, Said Bushi, thotë se ka pasur një rritje të interesit nga ana e qytetarëve për dhënien e ndihmës së parë. Vitet e fundit kemi një interesim shumë më të lartë, në fakt, sidomos nga moshat më të reja, të cilët janë shumë të interesuar dhe për antarësimin kryqin e kush, por gjithashtu dhe për specifikisht për ndihmën e parë. Është mjaft pozitive kur shikojmë këtë tregues dhe shtimin e vullnetarëve në kryqin e kush. Konkursi është zhvilluar në të gjitha degët e veriut, ku morën pjesë grupe nga Dibra, Tropoja, Bulqiza dhe Malësia e Madhe.